Jemi gati? Fillojmë? Gati. Gati. Ja japim komandën Bledit? Gati Bled. Gati Bled? Gati. 1 2 1 2 3 4 S. Bledar Maslia. Maslia, Muslia, trompist në këtë band që nuk është fare zakonshme, është shumë më speciale se sa të gjitha bandat e tjera muzikore që keni parë, kanë mbritur nga Shkodra, unë sapo i kam takuar, ende nuk jam prezantuar mirë me ta, po më njëherë do t'i prezantoj edhe me ndihmën e zotrive, është zoti Kastriot Toci, është Faci, po themi drejtues i bandit. Po, përshëndetje zoti Kastriot. Mi prezanto me radh. Po, atëherë në krahun tuaj të djathtë kemi jazzbandistin e grupit që është Fehim Dini. Fehim Dini, jazzbandist. Po. Kena Silva Pietrushi, Silva Pietrushi. Cila, është në bariton. Aha. Profesor Beb Vjardha, i cili është me cilësinë e drejtuesit të bandës që nga fillimi i saj. Bledar Muslia, i cili sapo e dëgjua po, në rolin e trompistit. Solist në tromb. Si dhe Leonard Kumbla. Leonard Kumbla e bi basit. Perfekt. Edhe mama e Silves, Mrika. Mami i Silves, Mrika. Tani, me që more fjallën i pari, më shpjego me pak fjallë. Unë e pash në një kronik në edicionet tona informative, duke luajtur, me të vërtet kishte shumë emocionet mira të shikoje një band të njerëzve që zakonisht ti mendon që do t'i shohësh të mënjanuar, që do t'i shohësh duke kërkuar ndihmë, por t'i shohësh ata duke luajtur krejtësisht në mënyrë të barabartë, si gjithë artistët e tjerë, është diçka e bukur. Prandaj ju ftova. Më thuaj kujt ishte ideja për t'i bërë bashkë gjithë katërin të talentuar? Ne do të falenderojmë një person i cili është shumë i veçantë për trupën tonë, që quhet Falk Bake dhe është nga Norvegjia, i cili erdhi me idenë e tij në Shkodër, pikërisht në shkollën speciale 30-tori, ku para 16 vitesh ne filluam të diskutoshim për një band të tillë. Në fakt, në fillim, banda nuk u prit, ideja nuk u prit fare pozitivisht. Pse, njerëzit, për shumë, qëfar mendimesh kishte në atë kohë gata që nuk e pritëm pozitivisht? Njerëzit ishin shumë skeptik, se thoshin që këto persona që ju mendoni me lujt muzik, shpesherë kanë shumë vështirësi me jetën e tyre, me ato aftësitë veçanta, edhe të lursh muzik, dhe më thënë, është diçka që është e pamujtër. Mirë po koha dhe vullnetit dhe puna e malle e këtyre trive dhe pjesës e stafit edhe mbështetjes malle të këtij personi i cili është shumë i veçantë është qytetar neri të qarkut Shkodrës tregoi të kundërt. Ja ku jemi sot pas sa vitin, sa kohë u bë më saktë që banda është formuar? Në vitin e 16. Është në vitin e 16 të saj. Gjatë gjithë këtyre 16 viteve, çfarë ka ndodhur me bandën? Sa herë ka luajtur? Si është pritur nga publiku? Po, është pritur shumë mirë, në fakt, për faktin që ky grupim njerëzish me aftësi të veçanta. Të veçanta. Shpesh herë është pas si një grup i neglizhum në shoqërinë tonë shqiptare, si një grup që shpesh herë nuk e gjente veten në aktivitetet social kulturore të vendit tonë. Mirë po, u prit shumë mirë për faktin sepse këta u panë si njerëz me vlera, që kishin vlera pikërisht për të luajt këtë pjesën, që edhe Bledi sa po lujti, për shumë unë nuk jam i aftë a luaj një pjesë të tjilë. E, po, Bledi ka shumë po, Bledi është muzikant përveç se i talentuar, që punon besoj regullisht, dhe me thënë, pa, nuk tjetër, është... Në fakt e veçanta e këtyre është që këto kanë mësu se si të flasin, se si të cilën në komunitet, se si të cilën në këtë familjen e malle, sepse ne tashmi... Dhe sigurisht jetë atyre kanë ndryshuar. Prej 16 vjetë pa dyshim. Bledi për shembull sot ka kanë punë të gjithë ditën, edhe kur morëm me lajmin që do të vishim në misionin tuaj, më thanë drejtën u gëzu shumë edhe e la punën për gjys. E la punën. Mori makinën, erdhi në Shkodër, shkoi u la, si doli koha mu rrugë, për kështu që ju kërkojmë falje. Bled, unë dua t'i referohem atyre njerëzve që në fillim ishin skeptik. Siç më tha edhe zoti Kastriot, që mendonin që ju nuk do ta bëni dot këtë gjë. Çfarë ju thua ti atyre sot? Antes.
Lady... Tashin e vështirë për ty? Jo, absolutisht mund okay, mund flisë. Dhe shumë duat të di emocionet dhe mendim. Me instrumentin e... Me instrument. Pa, flet shumë mirë. Nërsa Fejimi flet ma mirë për të dialogu. Fejim. Me qek edhe afer. Ta suportojmë njëri tjetrin. Qëfar ju thua atyre njerëzve që mendonin që ju nuk do t'a bëni dot këtë gjë? Po, po, dhe da. Bëj shumë mirë. Ti e bën shumë mirë? Po. E si ndihesh, ka ndryshuar jeta jote që në momentin që je futur në këtë band? Po, ka ndryshuar shumë. Si të shojnë njerëzit? Ke, domethënë, emocione kur del për para publikut? Një fije kam. E ke një fije? Një fije emocion. Po pastaj, kur fillon shfaqja, ti ikin emocionet? Po, bikin. Po kur merr duart rokitjet e njerëzve? Si ndihesh? Më mirë. Ndihesh më mirë? Po. Domethënë, ndihesh i lumtur? I lumtur. Një kaq mirë në jenë, këta. Ndihesh shumë mirë. Një kaq mirë në jenë, sa që nëna ka duku me lanë gjithë kundë shfaqje, po thamë në shfaqje në fundi që kena lanë në këto, në teatër Migjeni, për paqen, gjithë publiku komplet që ishtën, 500 vetë aty u qunë në kam, ty rash plak për këta fëmi, ka që të mërkullushem. Fëmi thua ti dhej... se ata rin, nuk janë as pak fëmi, dhe me thënë janë të rinjë dhe të rritur, të rritur madje, po ju i keni marrë të vegjër këtu shumë vite për para. Ne kena marrë për shkollë të rëdhëtori, faktikisht, edhe kena përnu atë të shkollë të rëdhëtori. Qëpar keni parë, si keni përzgjedhur? Përzgjedhë, faktikisht janë përzgjedhë ma për para se kur gja, a kanë vesh. A kanë vesh muzikor. Në ritmike. Dhe në bas të kësaj ritmikës, unë kam, jam mënu për mi vunë edhe instrumentat në buzë. Bledari, për shembull, është nërtë partë, por edhe Djali është nërtë partë, edhe Sidu është nërtë partë, dhe këto janë në gjendje edhe kanë shku në një statë mirë të instrumentave të përëmës. Kaqë shumë i ka lanë zhvillim këtë instrumenti, që të shpërkazen edhe vetë Zoti Kastriat, se mu faktikisht mu ka fut vetë Kastrioti, se unë këtë dhej punet para 15 vjetëve nuk e kam ba, unë jam banë qytetit Shkodrës, kam kry për vegin fërmet. E pranove me thjesht të siftes në Kastrioti për punuar me të grupë të rishë? Her edhe u zemroshe. Kur zemroshe? Ka dhe shpëla në dërheqë në disa herë, po nuk e kene pranove. Ishte e vështirë puna? Shumë e vështirë. Kur tham e vështirë, sa që s'ka se si mi e dalë vetën kësaj punet. Kastrioti thote ka dalë me dërim, me dërim, me dërim, derisa kam arritur deri në këtë pikë që këto momentin që unë çoj durt, ai këto kanë për detyrë për me kanë tan gaç. Tan gaçëm. Unë flas me një pasion të madh fort me ta sepse i du, nuk i la kërkum për me bë asnjë lloj veprimit jashtë atë që tham unë, dhe janë shumë të gaçëm dhe shumë të implenum. Kam ndryshuar ndo pak mentalitetin në Shkodër, edhe në familjet të tjera, nuk që pap... mund të kenë lodhje pa fund me fëmi që duhet integrohen, apo me fëmi të cilët kanë aftësit të veçanta, dhe që nuk e gjejnë ndo njerë vetën askund. A ju janë afruar ata që ti merë një fëmijët e tyre, po, ti testoni nëse kanë në një talent, po, se jo ti bëni pjesë të bandës. Të gjithë kanë ardhë duke një një tjetërin, ku kanë marrë besh se është një band me këto fëmi, më kanë ardhë atë, më kanë thanë bile prind që fëmija jonë nuk ka dalë shumë prej shpijet dhe të shti me ziqë prit për me dalë prej shpijet në momenti që ka të martë dhe ditë prende që ka prova. Me që kam këtu një prind, po, edhe ajo është Mrika në mos gabo, jo, mamaja e Silva Pietrushit. Mrika, në gjithë këto vite, që në momenti që Silva është bërë pjesë e bandës, si ka ndryshuar ajo, si ka ndryshuar edhe atmosfera dhe situata në familjen tuaj, si ka qenë qasja jote si prind, a e ke pritur me dëshirë, a ke pasur hezitime në fillim dhe si është sot? Mësuesi ka qenë te shkolla Trelletori, atë u hap kja banda e muzikës, edhe Silva mori pjesë atë. Ishte dakord në fillim? I hirë në fillim, nuk e asishtë se s'ma mërë të menja se ka për të përbalu. Të 16 vjetë ka me fjallë që ka fillu Silva, edhe sot, dy hirë një avë shkën në shkollë, me knajësit male, me zërë pretë ditën martë edhe ditën premë të përmëshku. Mësusët si do mos shumë janë marrë me ta, edhe janë shumë jenë atë knaqën, me tana edhe Kastrioti e Bojana. E ndjekë E ndjeko. E ndjek. Gjithmonë mbra pasaj shkojmë. Je para, besoj, je gjithmonë në rreshtin e parë për të duar rokitur. Gjithmonë. Edhe kemi jo vetëm brenda vendit. Edhe jashtë vendit. Jena kanë edhe në Norvegji, në Kosovë, aktivitete të ndryshme.
jena shumë, shumë, shumë të knaqen. Edhe kja është të knaqen, po mërësish se ka pak vështërsin të folun, po është të knaqen, edhe i bjen mirë me fjallë e baritonit. Ka dhe një ndryshim tjetër. Momenti që i vehet në buzë, bukatura, ka një ndryshim edhe në artikulim të fjallëve. Do me thënë, e ndihmon edhe për pjesën e artikulimit. Sa i denë se ke. Për shembull, Bledari sot për në aflet se ka i fje impresion. E, po sigurisht, shiko, skena është e vështirë, po edhe televizioni ka ato vështirësit e vetë apo që se si e imësuar. Kështë unë i justifikoj plotësisht. Bledari është në rëtë partë, spjegoj e Bledari, si kena ba proba në bashkë, që kena që të ka ne të imësu si të krytë. Në kënë e të krytë, më bërgjën shumë vegla. Kymësus i është i rëtë, Bledari, është i rëtë kymësus Bepi? Apo është i mirë? Shumë i mirë është. Është i mirë. Dhe me thënë nuk ju bërtet në njëherë. Ja, ja, ja. Nuk mërzitet në njëherë. Ja, bërtet për të mirë, ja për të keqë. A, okej. Dhe me thënë jeni të mirë kuftuar në këtë drejti. Jam shumë i knaqen për zotën me bondin. Jam 17 vjetë se i bi. Perfekt. Unë i sho të gjithë që kanë disa stema, përveç uniformave që kanë veshur, si një bandë serioze, do me thënë kanë edhe disa stema që duat me shpjegoj, o zoti Kastriot. Mi shpjegoj pak, do me thënë. Këto stemat janë gjitha... Qmime janë këto? Janë qmime, te qimë qmime, por janë fakt stemat e pjesëmarrjeve në festivale. Duat a kësojmë që na kena marrë pjesë në 4 festivale në Norvegji, së fundit erdhme nga festivali filmit Art Without Limit në Prishtin, ku ishim fitum në hapje dhe në mëdhe në këti festivalit nërkomtar. Pra, gjithë këto medalje që shikon të këfejimi, janë gjithë pjesë eventeve të nërëshme që ne kena marë pjesë. E kuptoj. Fejimi nuk pëspjegon se, fejimi është... Ka dhe fejimi emocione, do me thënë, kur ja kuptojmë bledit, ja kuptojmë të gjithëve emocionet. Nuk përjashtojmë asë njërin. Fejimi është preqis në rritëm. Dhe prej kësaj preqis dhekut dhe punë që i ka ba me ne, kë ka fillu me shkullë dhe me për... Daspa, edhe në zime tjera. Seriozisht? Hama film, të rega. Hama të rega, shpjegaj. Me Daspa, edhe në zime. Dhe me thënë, ti shkonë gjithmonë? Me, me mira vegles. Jo me shkullë dasën, po thjesht për me lëjtë. E pra e, kuptoj, shkonë si artist për të performuar, fiton para? Ja. Jo? Vetëm për qef. Vetëm për qef, po mirë, gjithsesi, dhe me thënë, fiton disa para. Nuk shkonë ta bësh këtë gjën, dhe me thënë, pa u paguar, qofte edhe në mënyrë simbolike. Dhe me thënë, ka një loj pavarësie dhe fina... Jo? Nuk e kanë këtë loj... Nuk e kanë këtë gjë. Principit absolut. E kuptoj. Nuk e kanë hikë. Shiko, më shpjego pak si ka qënë të punoje me gjithse cilin prej tyre, edhe që t'ju japim mundësi. Po, unë kam marë, po jam nga prej... Sa vite ke, që ke? Sa vite ke? Unë kam marë ka projekti shprejsta, 2004-shin, e kam palindru shumë zotin, të palindru shumë zotin projekti shprejsen, edhe banden, 8 vite band, me bi basi muzikore, me shok të më pëqen, edhe Kastrioti pëqen shumë, edhe Bepi profesori Nini, i kam thonë edhe këtë jetën, basi është kryesori në të gjithë instrumenta që kena në këtu. Dhe me pos ishe ti, të tjerët nuk luajnë do. Edhe diqka tjetër. Sa të duash? E kantar me muzik qëtore, mund pëqen Noizi, jam më të jarë. E palindere shumë noj, e palindere shumë noizin. E kuptove, shiko, po nuk je i vetëmi ti që e përqen noizin. Më duat pjës pak profesor Bepin për specifikat e gjithë se cilit. Për shkak të veçantive që kanë, që nga Bledi edhe deri tek Silva. Mi shpjego pak këto karaktere që ne kemi sot të studio. Dëmën si ke punuar në mënyrë të veçant me ta në bas të veçantive që ata kanë pasur. Unë, na jena faktikisht tre instruktora që ne punojmë dhe i kena të ndamë me instrumentin... Qëpar veçantie ka Bledi? Dhe si ke punuar me ta? Bledi kam punu, kjo ka ardhë faktikisht prej punet, masi si ka ardhë prej punet, ka ardhë të betë, se ashtë orari një e gjysë si bajmë na dherin tëre, dhe aty na kena punu dorë për dorë, se janë tre trombisa faktikisht, por kjo ashtë i pari, kjo lotë pjesën solo, kretë në tana pjesë që ne lotëm. Apo ja? Po. A kështo? Nërmën. Leonardi. Leonardi... Qëfar vështirësi? Do me thënë, qëfar specifike ka pasur? Leonardi ka pas vështirësi në momentin Elvizjes të butonave të... Të butonave, për koordinimin e motorikës. E buz me notën përgaz. Ja ka dalë dhe ja ka dalë shumë, shumë mirë. Ja mund pëtë qenë shumë Bepi edhe Katrioti të Bojana. Me Leonardi në mërzita? E...
Edhe nga për, edhe nga projekti shpresë. Edhe nga projekti shpresë, ha? Unë falenderoj shumë Zotin. Unë falenderoj shumë Zotin. Luigin edhe Suelen, e dua shumë. Ti falenderoj dhe unë, Luigi dhe Suela, falemderit shumë në emër të Leonardit, bravo, për gjithë punin që keni bërë. Kastriot, çfarë duhet t'i themi atyre që janë publiku i kësaj bande? Ka speciale, ka specifike? Publiku duhet na mik pres, sepse kë grup është i veçantë, si që thamë së bashku në fillim, edhe veçantia këti, dhe më thanë, i e vlerë një koncertit apo një eventit, ku do në qoftë ai, qoftë Tiranë, qoftë jashtë vendit, apo dhe në Shkodër e ku do. Mund të ndodhë që keni në plan për shembull të bëni një koncert me bileta në Tiranë, apo në Shkodër, apo në qytetet e Shqipërisë, si organizoni shfaqet zakonisht? Shfaqet tona shpeshherë janë falas, por ka dhe raste që... Po pse i bëni falas shfaqet? Keni frikë nëse do të vi publik për të paguar bilet? Jo se kena frikë, por për faktin që ne punojmë me mini projekte të vogla. E kuptoj, në men kryesisht me mbështetjen e institucioneve. Po, me mbështetje, kështu që i realizojmë falas. Por shpesh herë vinë dhe donatorët të ndryshëm cilët dhurojnë diçka për performancën tonë. Ajo që do të thosha për këtë vit, ne shpresojmë shumë që në kuadër të Tirana, kryeqyteti Europian i Rinis, thirrja jonë që, domethënë një aplikimi joni, në këtë thirrje të marrin përgjigje pozitive që kjo trup të performojnë në Tiranë, Korçë, në Durrës, në Vlorë, në disa vende të vendit tonë. E keni dërguar aplikimin e projektit edhe po prisni një përgjigje nga bashkia? E kemi gatshëm edhe nesër është, pas nesër është data mëllëse dhe kështu që do të dërzojmë të projekte dhe shpresoj që të marrë një mështetje, sepse me të vërtet është një grupi veçantë. Po, besoj që po, besoj që po. Mrika, tani mund të jenë duke në ndjekur shumë prinder, që kanë fëmi, po themi, me veçantit të ndryshme, ndoshta si ndo njëri nga tëftuari që unë kam sot në studio. Mbase si Silva, mbase si Bledi, mbase si Leonardi, qëfar do t'ju thoje në pozicionin e prindit? Si t'i angazhojnë fëmijët e tyre? Si të mos i lënë fëmijët e tyre që të marginalizohen edhe të ndihen të pangazhuar, jo pjesë e shoqërisë etj. Pse jo të mos jenë artistë dhe të ngjiten në skenë? Unë kam i thirrje për tonë prindë që i kanë të fëmijë kështu, që mas t'i vetmojnë e t'i lanë njën e nën, po t'i çojnë në për shkolla, në për aktivitetet ndryshme, aty përparojnë, në gëzdojnë, në tanat mirët i ka. E kuptoj, edhe besoj nuk ka prind që nuk do donte që fëmija i ti ti te kalonte veçantit që në këto raste kthehen në vështirësi, sidomos në realitetin shqiptar. Të gjithë prind që janë, që i binë fëmijët të na, janë heroik faktikisht dhe janë të predispozumë dhe shohin ndryshimin dita me ditë në përmjet kësaj bandet. Dhe të thuar diçka publikut? Se nuk do shpesh të vish në ekran, edhe të dalësh në televizion. Dhe unë do t'a lëtë ty fjellë fundës. Ti kërkon mbështetjen e publikut. Po. Silva. Silva, do të më thuar diçka? Po, tete. Qëfar ti themi publikut? Të piko... Të vinë shfaqe? Në vjo shumë piko dhe në pjo pa shumë, unë e shumë e nartë e për ty, e të joti, edhe dhe pepi, unë vruaj për ty, a ju këta në ta në punë të meni. E kuptuam, absolutisht e kuptuam. Unë të në të mbydhë me Bledin, ashtu si që nisëm. Me ndimën e profesor Bepit, duhe marë parasysh edhe rethanat që jemi drejt për drejt, do t'japësh një tjetër komand që të ruaj ritmin Bledi edhe të bëjmë një, të dhe i muzik tjetër, edhe i pjesë tjetër. Bela Qau është shumë bukur. E mbyllë me Bela Qau. Bela Qau. Bela Qau. Bela Qau. Po, një, dë, tre, kate, esë. Pam. Kemi një problem të vogël. Emocionet, emocionet. Shumë emocionu. Gati, një, hape më bukur. Jepi, forca. Një, dë, tre, kate, esë. Pa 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 p
Bravo. Shumë faleminderit për prezencën në studio. Faleminderit të gjithëve ju që na ndoqët. Nesër do takohemi përsëri bashk. Jam e sigurt që pavarësisht se ne do të mundohemi të përzgjidhim temat dhe të tërheqim vëmendjen tuaj, këtë atmosferë me cilën do ta mbyllim programin sot, vështirë do ta kemi ta hapim programin nesër. Por gjithsesi, ftesa është e hapur në orën 17 përsëri në ekranin e Euronews. Mirupafshim për sot.